Kryetari i komunës së Prizrenit, Mytajer Haskuka, në një raport rreth 50 minutash para pjesëtarëve të medjeve, në fillim ka folur rreth çështjes së transparencës dhe hapjes së komunës ndaj qytetarëve. Ai në këtë rast ka përmendur vënien në funksion për qytetarët qendrën e thirrjeve pa pagesë Alo Komuna për adresimin e shqetësimeve të tyre. Në momentin që kemi bërë hapjen e qendrës së thirrjeve, e cila ka qenë në 28 mars, nga 28 marsi, domethënë kemi marrë më shumë se 500 thirrje për problemet e ndryshme, po në të njëjtin kohë, mas një jave, faktikisht unë kam pas një marrëveshje me një organizatë të shoqërisë civile për platformën drejtse.com, edhe aty faktikisht kemi shumë raste të raportuara dhe shumë raste në cilët kemi intervenuar. Post takimeve të përditshme, pothuajse të përditshme me qytetarë dhe me organizata të ndryshme shoqërisë civile, edhe me media apo edhe me pjesë persona të nga qytetet e tjera, në aspektin e hapjes së komunës ose transparencës së saj, kemi një marrëveshje preliminare me organizatën e Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, UNDP, për të na përpiluar planin e integritetit, e cila përfshin analizën e proceseve mbrenda komunës dhe drejtorive ku ka të cilët janë të rrezikuara nga korrupsioni. Kryetari Haskuka ka veçuar si më efikase në qeverinë e tij drejtorinë e inspektorateve, e cila sipas tij ka qenë mjaft aktive në identifikimin dhe asgjësimin e produkteve me afat të skaduar, vënien e rregullit të çështjeve ndërtimore dhe kallëzimet penale të ngritura ndaj dëmtuesve të objekteve të mbrojtura në qendrën historike të Prizrenit. Tre kallëzime penale me qytetarë të cilët kanë bërë shkatrimin e objekteve të trashëgimisë kulturore në qendrën historike të Prizrenit. Mund të themi që deri më tani, në 19 vitet e fundit, nuk ka pas asnjë kallëzim penal, edhe besoj që tash edhe këto do ta mendoj që do ta ndryshojnë edhe qasjen e qytetarëve ndaj këtyre problemeve dhe mendoj unë jam i hapur që të gjejmë zgjidhje për të gjitha ato familje që kanë probleme me shtëpitë e tyre, të shikojmë mundësinë e renovimit, por shkatrimi i cili ka ndodhur në të kaluarën besoj që duhet të ndalet dhe do të ndalet. Një ndër shqetësimet më të mëdha të këtij 100 ditësh, i tha më tej kryetari Haskuka, ka qenë masa e përkohshme nga gjykata për pezullimin e planit zhvillimor komunal dhe komuna e në radhë të parë qytetarët po privohen nga drejta atyre për t'u pajisur me leje për ndërtim, tha ai. Ndërsa problemet e theksuara na kanë paraqitur rreth 3700 padite qytetarëve ndaj komunës dhe tërheqja mjeteve të konsiderueshme nga buxheti nga përmbaruesit privat. Kemi vërejtur një tërheqje të madhe të vlerave nga buxheti komunal. Edhe në këtë aspekt kemi krijuar një task force e cila ka bërë vlerësimin e gjendjes dhe se sa komuna rrezikohet nga përmbaruesit, të cilët janë borxhet më të mëdha. Në mënyrë transparente kemi filluar diskutimet me të gjitha kompanitë për të prapë mbrojtur interesin publik, nga se momentin që miren borxhet me përmbarues, komuna hub edhe 20% për problemet, domethënë për procesin e përmbaruesve, prandaj nëse kemi borxhe do të mundohemi që ato t'i lajmë drejt për drejt edhe do të jemi të hapur për këto. Në aspektin e punësimeve, në dy drejtori të cilët kanë më shumë tip punësime zakonisht, në drejtorinë e arsimit dhe drejtorinë e shëndetësisë, kemi përpiluar faktikisht mënyra të reja të selektimit të stafit, po edhe për drejtor të rinj të cilët do të zgjidhen gjatë viteve të ardhme, ku procesi do të jetë transparent dhe do të mundohemi që procesi i vlerësimit të jetë sa më objektiv, do mundohem të bazuar në kritere objektive edhe jo në aspekte subjektive ose të bazuar në komisione. Kryetari Haskuka me një raport më të gjerë rreth qeverisjes së tij 100 ditësh me Prizrenin do të dalë para qytetarëve përmes publikimit të tërsishëm të raportit në fillim të javës së ardhshme në të gjitha gjuhët zyrtare të cilat përdoren në Prizren. Ndër gjërat që duhet përmendur rreth këtij raporti të kryetarit Haskuka është fakti se komuna ende nuk ka mundur të hartojë një plan të punës.